Studentët në protest para Ministrisë së Arsimit, Berisha, mbështetje e plot. Ditën e nesër me orën 10:00, studentët kanë paralajmëruar një protest para Ministrisë së Arsimit kundër mbylljes së universiteteve dhe kundër mësimit online. Vendimi i Komitetit Teknik të Ekspertëve ka irrituar dhe studentët e rrethëve të cilët kishin gjetur shtëpi me qira apo kishin paguar konvikte dhe tani do t'ju duhet të kthehen në rrethe. Studentët, nuk është normale pasi mësimi online nuk ka qenë fare efektiv. Ne e provuam një herë, me pak fjalë na kanë braktisur. Thjesht na thonë që mësimi do të bëhet online por asgjë për mënyrën se si do t'i sigurojmë paratë për internetin. Nuk dim çfarë do të ndodhë me ne. Askush nuk di të thotë asgjë përveç se pagesat që bën për muajin nëntor do të shtyhen për në dhjetor. Gjithnjë në rast se universitetet të hapen, gjithçka është në dëmin ton. Përveç që do të bëjmë mësim online i cili nuk funksionoi, kemi angazhime të tjera në Tiranë që nuk do të mund t'i ndjekim për shkak se nuk kemi ku të qëndrojmë tashmë. Lidhur me këtë protestë reagon dhe ish kryeministri Berisha i cili fton studentët në protestë që protestën e nesërme ta vazhdojnë. Sali Berisha, nesër studentët në protestën pandalim, kundër aktit hakmarrës të kryepidemiologu të Surrelit ndaj studentëve, mbylljes universiteteve pas një paralajmërim. Studentët i përgjigjen dhëm për dhëm armikut të tyre. Të hënën nis protesta studentore, mbështetje të plot studentëve.